Ok, interesant. Çfarë mendon kur e sheh veten pas qyrë? Shiko, për shembull, sonte ty orë në emision, i kam harru këpucat. Njëherë, kur kam qenë në emision të te asdi, ku... Jo, të unë? Jo, nuk e qenë të rrisë. Të unë ka qenë, një këpuc tjetër, një këpuc tjetër. Bravo, bravo. Po, bravo. Pastaj njëherë, kam shku në një emision me farmerka të Edës. U qoj shaune, i këqysha, prekësha mbropa, të dukshin në gjofshme. Po, në pauz nuk kanë regull, kur shkova në shpitha, jemre normal mi ke vesh pantollat e mi. Dhe fundit, jam njeri që bashkë njemi njët të tonë, të edin që kur njët, kur nuk i kam kushtu në i farë rëndësijet modhe duke stime fizike asë në emisione televizive, edhe në pasyre, kure sho vetën që ka mendoj unë, famë s'ko njeri më budollë se te më rëmjaj. Eda! Bashkëndajmë të një të mbuajti. Ato thëmë dhe unë sa e sho vetën pasyre. Figurativisht, kure sho vetën pasyre, jo... Për të rregulluar, për bërë make-up, për kështu? Jo, në kuptimin e pamjes bukurisë. Sonë të më tha, që s'po mi shef lëk, thaj ku më gjyë, zdi që ka më tha, a besot të shkollë të më tha. Tha, shi, që ka me thonë, një me se se kam po. E thash, tha me më tha, po duke është bukura, di që ka. Jo, sujta mam që të thash. Se di për besës si majnë men... Ama kishe lype dhe njerë numër në telefonit. Po, po. Eda, cila është kafsha nga e cila friksohesh mësë shumë ti? Kam në i fobi nga kafshet në përgjithsi. Insektet i kam siklet. Kafshet jo, nuk i kam. Nuk kam në i probleme kafshet. Me insektet jam... I dua largë. Kam siklet, jo fobi. Nuk është që i kam frikë. Nuk kam në i gjokë shumë. Zakonisht, gjithë shqiptarët jo miu, jo gjarëpri, jo këto, të ato, dhe më thëmë... Po më tepër i kam gërdi se sa frikë. Okej, Milajm? Miun. Miu? Po. Dherë kjo burë? Po, është shumë... Edhe elefanti tutet prej miu, të rësullë. Ashtë shumë e qudetshme, ja. E kam fobi, më duket... Shtonza ma e poshtër, mas pjesës dërmuset politikanëve. Pse me ndonë... O më falë... Pse me ndonë se vuajnë njerëzit e drejtë? Shiko, me qenë sa është mui Ramazonit edhe ta uroj, shpirtnisht se di që e mbanë, do me thonë edhe është i kemi edhe pashket, i kemi festu mbrom, du të themi diçka që po ta marrësh edhe te Muhameti edhe te Jezu Krishti, janë njerëz cilë turmat i kanë shohë mas shumë te. Më thonë, i kanë shodhë. Une konsideroj që baba i mindirë më ka thonë, ke lindë në vend të gabushëm, por Zotit ka qunë në një vend të drejtë, do më thonë në Suedi. Fështira është brenda familjes këtu me kojë drejtë, i sinqertë, njëtën time që një feme shumë privatisht, për shambull bashkë, asë nuk ke dëgju, asë te, asë një njeri nuk më ka ullë për para, me thonë pëse bre ke folë për mu diqka, buktan. Ja vëtham njerëzë atë që ka unë e mendoj të miren ose të keqen, dhe dyta, jo që nuk i baj keq dikujt, po në zdi asë me mendu keq. Dhe më tha,